Një fosh një trejafsh është personi më i ri në mosh që vdes nga koronavirusi në Kosovë. Të shtunën pas mesnatën e repartin e neonatologjisë në Çekukë, ka vdekur foshnja vetëm trejafshe e infektuar me COVID-19. Nga ky repart i kanë thënë televizionit se foshnja u lind me 13 gusht në spitalin e Ferizajt. Për shkak të gjendjes së rënduar, foshnja ishte transferuar në Çekukë më 23 gusht. Sipas mjekëve, foshnja ka pasur pneumoni të rëndë e po ashtu ishte konfirmuar edhe me sepsë. Sipas spitalit, foshnja vazhdimisht ishte në ventilim mekanik si pasoje infeksionit të rënë në mushkëri, por nuk ka mundur të mbijetë virusit. Foshnja nuk u lind me koronavirus, por familia saj ishte e infektuar. Gjithashtu një nga 24 të vdekurit në 24 orëshin e fundit është edhe një lehon 26 vjeçare. E ndjera i ishte nështruar me dyshtator operacionit kirurgjik cezarean në klinikin e ginekologjisë për të kryer lindje në javën e 38. Po atë dit ajo ishte dërguar me njëherë një mjekim intenziv për shkak të gjendjes së saj të renduar me koronavirus dhe vdeq 2 dit më pas. Brenda një jave në Kosovë kanë vdekur 4 gra 7 zëna, ndërkaq brenda një jave në vend kanë humbur jetën 147 qytetarë. Mjekët tash e një kohë u kanë bërthire të gjitha grave 7 zëna lehonave dhe atyre gjithënzve të vaksinohen.